90 vjet më parë në Gjirokastër lindi Enver Hoxha. Ditëlindja e njërit prej njerëzve që ndikuan në historinë më të re të Shqipërisë ka bërë që të marrin rrugën për në varrezat e Sharrës një numër i madh nostalgjikësh, jo vetëm të vjetër, por edhe të rinj. Nuk kanë munguar në këtë rast edhe familjarët e Enver Hoxhës. Neve bashkohemi me juve për të nderuar udhëheqësin Shoqi, kushoqi, Shqipërisë, popullit dhe të Partisë Komuniste. Donë se kanë kaluar shumë vjetë, atmosfera është rikthyer në stilin e vjetër të ceremonive tipike komuniste. Mbi varrin e thjeshtë, por të njohur, folën edhe liderët komunist Hysni Milloshi dhe Agim Xheka. 16 tetori për komunistët shqiptar dhe për mbar popullin ton, për demokratët e ndershëm, patriotët e ndershëm, është një ngjarje e madhe, është një ngjarje flamur, sepse lidhet me emrin e shokut Enver Hoxha ose flamurit të Shqipërisë Enver Hoxha, i cili ka qenë 50 vjet flamur dhe do të mbetet në 5 milion vjet flamuri kombit ton. Është një fest jo vetëm për komunistët, por për gjithë popullin shqiptar, sepse është ditëlindja e njeriut, njerit prej figurave më të ndritura të historisë së kombit shqiptar. A mendoni që kujtimi i babait tuaj jeton akoma? Natyrisht. Ju e shikoni vetë nga njerëzit që vinë.